anët, kupton? Dhe me krimin organizuar, okej. Okay. Unë nuk mendoj që... Mirë pra, po, Adriatiku ka një tezë që përsa ko një gjyqtar nuk është i korruptuar, nuk e skap se ta ketë probleme dhe nëse vjetë në në përgjim. Shiko, apo jo, Adriatiku? Dhe ka... Publik, po, një gjyqtar i pa korruptuar nuk do të thotë që është i pavarur. Janë dy gjëra kretë ndryshme. Mund tjetë tërësisht i ndershëm dhe jo i korruptuar, po është tërësisht vegël politike. Po, po, mund tjetë dhe i pa përgjuar dhe tjetë vegël politike. Se përjashton dot. Patjetër. Kështu që nuk e ndajmë dot këtë. Ajo që mund të ndajmë është që ky vend i jon, i super vjedhur, i super shkatruar, në një situatë alarmante, ka nevojë që të bëj gjëra dhe zgjidhje të jashtëzakonshme. Dhe un po të them, mund të vazhdoj, mbarove se nuk dua të ndërpres. Po, vazhdo Adriatik, se bashkëbisedim. Okej. Ajo që un do thosha është shumë e thjeshtë. Shiko, gjyqje krime përditshme ka pas ka dhe do të ketë kjo republikë dhe çdo republikë në botë. Lufta mes shtetit dhe paligjshmërisë do vazhdoj sa kohë të ekzistojë koncepti i shtetit. Çështja është që lufta ndaj korrupsionit të zyrtarëve të lartë është një luftë e cila nuk është e njëjtë si në mjete, si në vështirësi me luftën që bëhet për të çuar para drejtësisë një njerëz që vjedh diçka për shkakun, një njerëz që vjedh një makinë. Sepse zyrtari i lartë ka instrumentet e dura për të mbrojtur, ka njohjet e dura, ka nepotizmin e dur, ka aparatet e dura dhe mundohet gjithmonë të iki drejtësisë. Po ka dhe intelekt më të madh. Në këtë kuptim, lufta ndaj zyrtarëve të lartë është ajo që ndërton ose e zhbën një shoqëri dhe një shtet. Nuk është njësoj të bëhen 10 gjyqe të atyre që zihen për gardhe, për speca në pjesë të ndryshme të territorit, me luftën për të vendosur para drejtësisë një ministër i cili i është besuar që të administroj parat për spitalit e vëndit. Dhe nga këto para që i janë besuar për të administruar për spitalit e vëndit, në vënd t'i dërgoj te ilaqet që nevojiten për kancerin, për shumë, si që janë erceptina, si po, janë, që janë në mungesa këtu, i fut në xhepin e vet. Shumë ilaçe, okay. I fusin në xhepin e vet dhe kjo është sjell si pasoj vdekjen. Dhe kjo nuk është një vepër e lehtë, kjo është vrasje me paramendim zotri, zonj, sepse kjo bëhet me paramendim, ti vjedh paratë ilaçeve me të cilat do të shërojë një fëmijë leucemi, ti vjedh paratë që me të cilat duhet të blije metra trokëzore. Po, këtu dolëm në tjetër çështje. Në këtë kuptim rrezikshmëria nuk është e njëjtë. Këto janë vjersha politike. Jo, janë vjersha këto. Këto janë vjersha politike në Shqipëri në 30 vite. Si që kanë vjersha këto. Nëse ti mendon që po pse janë vjersha këto? Është vjedhur Shqipëria zoti Manjani apo jo? Unë besoj që duhet ta ndajmë ne këtë shqetësim. Ne po flasim për një vend ku triumfon prova. Dhe në gjykatë, zotëri, flitet me prova. Me prova, unë jam për prova, unë jam avokat. Me prova, këto është gjitha prova. Me prova. Po pra, sa po akuzove tani që ministri ka vjedhur, nga diti që ka vjedhur? Në këto 32 vite? Ora, çfarë po thuat tani ministri që thos sa po the? Sa po the? Fole për një ministër. Po të them me përgjegjësi. Ja po ta shpjegoj. Ja, të lutem. Ja, në emër të kësaj, dhe në emër të kësaj ti je gati që të kompromentosh çdo gjë që ekziston në një shtet, sa po e the pra? Je gati, ti je gati. Pra në çdo lloj gjëje sui generis. Me idenë që ta luftosh të. Tani, ne po të themi këtë gjë. Që, nuk është provuar këtë teori në asnjë vend të botës deri më sot. S'është vërtet kjo. Absolutisht 100%. Po modeli jonë vjen nga modelet ngjashme. Jo, nuk vjen fare as kërkon. Modeli kroat, modeli rumun, modeli ti të korruptosh sistemin. Pra, ta vendosish në një varësi sistemin e drejtësisë me qëllim që ti do luftosh për të luftuar korrupsionin sui generis. Kjo nuk është provuar as sekundi. Ky është një eksperiment që për fatin tonë të keq kemi vendosur ta pranojmë dhe nuk e di, kemi bërë mirë apo kemi bërë keq, koha do të unë mendoj që kemi bërë keq dhe shumë keq, sepse kemi krijuar modelin e një shteti të kontrolluar. Kemi krijuar modelin e një shteti me pushtetet pandara në emër të një gjëje shumë të madhe. Dikur ka qenë lufta kundër fashizmit, pastaj lufta kundër zogut, pastaj lufta kundër këtyre kulakëve, pastaj lufta jemi gjithmonë në një luftë me diçka. Çështja është fare thjesht miku im. Nëse publikut pra mënyra e re të bërit politik me qenë se ke hynë në mënyrën e politikës. Vazhdo me mënyrën e vjetër, pra atë tani ti bjem kulakve, ti bjem qenave, ti bjem ti, ti bjem ati, të s'kemi gjënë të rezimi kujim. S'është kështu. Një ideal i ri, një profesionist i ri, një politikan i ri, duhet t'japë mesazhin e shtetit me pushtetet pandara. Po, patjetër. Me pushtetet të ndara. Dhe drejtësia është e pavarur, gjykatësi është i pavarur, dhe pavarësia fillon nga liria e gjykatësit. Dakord, nëse nuk pranojmë këtë, s'kemi bërë asgjë. Do bëjmë gabime, mas gabime, derisa do përfundojmë, atë nuk kemi përfunduar.
Po, Adriatik. Kjo është në kjo standard. Kjo që po thoshim nuk lidhet me një autoritet të ekzekutivit mbi gjyqësorin. Struktura e posaçme është një strukturë krijuar mbi ligj të posaçëm e cila vepron e pavarur nga vetë politika, po dhe nga vetë gjyqësorit, sepse është me një ligj të posaçëm. Tani, më lër. Këtë thot Manjani pra që më lër. Po më lër tani, pra më lër. Tani, që është e provuar që ministrat e shëndetësisë të këtij vendi kanë vjedhë ilaçet e këtij vendi, si kjo vërtetohet. Në cilën sall gjyqi? Ja po ta shpjegoj. Ja po. Në këtë këtu që do them un tani. Po kjo sa sall kjo është? Po ja po ta them un e marr un për njësi për bashkë qytetarëve. Po e marr un pra. Për sa kohë në spitalet e këtij vendi mungon endoksani, mungon herceptina, mungon metatrozate 50 mg. Mungon fikni kondicioneri. Mungon faktori 89 për hemofilin. Po. Tani mos u rënd rasti që të keni ndonjë fëmijë, a ndonjë nip, a ndonjë mbes, që i duhen 1800-1900 euro çdo 3 javë për të bler këto ilaçesh, në rregull, çdo 3 javë, dhe të kuptoni çdo të thot pesha e vjedhjes që ish bërë këti vëndi, se nuk ka kuptim dhe nuk ka logik që në një vënd të mungojnë ilaçet mbi të cilat varet jeta. Dhe kjo tani do të thotë që ne do të fusim njerëz që është vjedhur kaq. Dhe kjo është arsye që fusim njerëz. Kjo është arsye, dhe kjo është arsye që këta duhet shkojnë para drejtësisë. Pa prova. Me prova. Ku kanë, ku janë provat? Ku keni? Po ti gjej more, unë thash mos ti gjej. Po jo, jo, po këtë pra ti s'po kupton. Që duke i pasur kontroll atë që merr vendimin për ty, ai të fut në burg pa provë i ndërruar. E di këtë që i ke 60% të izoluarëve në burg, i ke pa provë. Unë kam bërë gjyqje në SPAK, më janë dukur shumë korrekt. Tani çfarë them tani? Perceptimi